Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Sindi Loci është akuzuar së fundmi nga ndjekësit e saj për ndërhyrje kirurgjikale. Në një rast të zhvilluar në rrjetet sociale, shumica kishin të bënin me ndryshimin e pamjes së saj. Një ndjekës pyet, pse kohëve të fundit po e tregon ka shumë gjoksin, ndërsa Sindi në përgjigjen e saj e ka lidhur pyetjen me veshjen. Ajo shkruat, kjo video ka një vit e gjysmë, kur nuk kam qenë fanatike te pjesa e veshjes, nuk të bën veshja njëri dhe nuk të tregon asgjë për karakterin tënd. Një tjetër ndjekës ka vendosur ta pyesh Sindi nëse ka bërë ndërhyrje nga gjoks. Ajo e mohoi duke shtuar se nuk ka bërë asnjë ndërhyrje. Jo, nëse do e kisha bërë do të thoja, po e kam bërë se s'ka asgjë të keqe. Nuk kam bërë asnjë ndërhyrje se nuk jam tipi që dua të ndryshoj me plastik dhe nuk ndjej të nevojshme. Nga 40 kg rob, kam shku 48, shkruan Sindi.